Shkolla e fshatit thua shmbyllë se ka një shkarje të tokës, të ullje të tokës. Një, e dyta e shqirë nuk ka fëmi. Ata që i kanë pak fëmi, i kanë, i ka quar në shkollë private më shumë. A i vjen një fugon që i merë, nuk e di ka filluar apo jo, për sot. Dy vjetë më parë ishin 30 fëmi parashkollor dhe 70 nxënës. Nuk e kam parasysh, ishin se unë s'ka fëmi të vegjël. U tha që do mbyllë shkolla dhe do filloni punimet. Kanë kaluar 2 vjet. Jo, nuk ka filluar punimet. Punimet nuk kanë filluar, po nuk di më tej. Ka para 2 vjetës kanë ardhur bëdhe i mbledhje se ndonëm si në protestë neve këtu si lagje. Edhe merdhën të bashkisë, anafjerje, nuk e di, nga ishin ata, që morën të dhënë tonë, folëm ato që duham, ne duham shkollën këtu, në lagjen tonë. Pse të vëmë pa tos, kalamajt e vegjën, të pak një fillore, për shama ata dhe 4 vjetë, sa 5 vjetë në fillorja, pasaj të ikim pa tos tani, ngrien të qupë mua mbesa tani këtu, vetëm pa tos. Ju ishit të mendimi që kopsi pa parashkollor dhe fillore të ishte këtu? Ishte këtu në lagje, kamë, gjitha ato kështë tani, ajo rrisë gërmallë tani.